Përshëndetje, mirë se jeni mirëseri në kanalin e Lunar Eclipse. Unë jam Eda dhe sot, si që lexuat nga titulli, do të diskutojmë të qëta produkte që unë kam përfunduar dhe do t'ja përshtypet e mija për to. Letë fillojmë. Shumica e produkteve janë produkte që gjenden letësisht në Shqipëri, disa janë drugstore, disa janë brende shqiptare dhe do t'i tregoj përshtypjet e mija dhe eksperiencën time. Mendoj që videot të tilla janë shumë të rëndësishme sepse duke përdorur një produkt deri në fund ti ke një opinion të plotë se si funksionon ajo dhe si është përshtatur për lëkurën time. Do të filloj me produktet për të cilat jam më shumë mërzitur që më kanë mbaruar. Dhe janë produktet e bizantrisë, toniku i lavandos, Organic Lavender Facial Tonic dhe Organic Regenerating Serum. Këto janë dy produkte që vërtet bëjnë një diferencë të madhe në rutinën tuaj të skincare-it. Toniku vendoset sapo lan fytyrën, është një lëng, kam lënë pak sapo. Është një lëng i cili do të rregulloj pH-in e lëkurës edhe të rregulloj barierën që mbron lëkurën edhe lagështinë që të mbetet në lëkurë. Ky specifikisht i lavandës është kundër akneve, është antibakterial, antiseptik, kështu që më ndihmon shumë për këtë periudhën dhe do ta blej përsëri. Organic Regenerating Serum është një serum kundër shenjave, por më tepër për akne, të cilat ndihmon që pjesa e dëmtuar me akne të regjenerohet shumë më shpejt edhe të mos lërë shenja për më tepër, se e di që është nga hallet më të mëdha që kemi kur na ikin puçrat. Kështu që këto të dy produkte janë vërtet shumë të mira edhe unë këto do ta riblej, këto do shoh sepse është çik i shtrenjtë, kështu që por që janë amazing. Ju thash që në këtë video të ketë shumë skincare, produkti tjetër që kam mbaruar para këtë, pastaj kam përdorur serumin e bizantrisë. Ky është Cerovizo Rigenerante i Bioficina Toscana. Edhe këtë kam bler te Cocomedi. Ky ishte në formë vajore, ndërsa serumi bizantrisë është në formë nuk e di si e verdha e vezës, edhe pothuajse të njëjtën efekt të lënë në fytyrë, atë efektin tërheqës edhe rigjenerues. Ky ishte në formë vaj, them të drejtën kishte një aromë të tmerrshme baterie, që anta kur shkova ta blija më tha përpara që shikoj se kjo ka një aromë. Unë kur e mora erë kështu, nuk e ndjeva gjë, por kur aplikon ka një aromë shumë të fortë, por me kalimin e kohës ikën. Unë më mirë duroj këto erërat e tilla se sa parfumet apo aromën e trëndafilit në për produkte, kështu që momentin e parë më duke shumë e fort, pastaj nuk e kisha fare problem të përdorja. Në formë vaj ishte me të njëjtin efekt paka shumë pra rigjenerues, por më shumë e drejtuar rreth lëkurave të thata sigurisht. Unë e vendosja në mëngjes edhe në dark në një herë, po dhe në mëngjes mua lëkura ma thith shumë. Është një produkt i lezeqëm, nuk besoj se do e blej. Kalojmë te produktet e make-upit. Kam këtu Avon Conditioning Eye Makeup Remover. Ky është një nga make-up remover-at e parë që kam pas bler, edhe s'ka funksionuar asnjëherë kjo gjëja, kam mbetur brenda. Këtë gjë nuk do ta hedh. Siç e shikoni është përdorur diku deri në gjysmë. Nuk ja vlen, do theja që është një nga make-up remover-at old school. Nuk ja vlen më ta blini apo ta merrni, edhe pse zakonisht është në ofertë tek Avoni. Mos e mirni, nuk është gjë, është vetëm për pjesën e syve, është pak a shumë si krem, nuk është se e pastron direkt, pra të bëhet një rrëmuj teksturi, kështu që. Në fund të videos do t'ju tregoj edhe disa produkte të reja që kam bler tek Avoni, me që ishin tek Avoni. Produkti tjetër që kam përdorur është Dr. Brand Hydrobiotic Recovery Sleeping Mask. Edhe pse quhet Sleeping Mask, është një krem hidratues nga Dr. Brand, që është një firmë shumë e shtrenjtë, që më duket bënte diku te $50, $60. Nuk bënte ndonjë gjë, kishte një aromë të lezetshme, edhe një aromë të lezetshme, të freskët, siç më pëlqen mua. E kam vendosur në dark, them të drejtën isha çike zgënjur sepse nuk e pash asnjë përmirësim, por më tepër më bëri të dyshoj nëse po më bënte puça. Por e provova disa herë dhe mendoj që nuk ishte ky shkaktari i puçrave, por nuk e se më ka pëlqyer. Por e mbarova gjithsesi se we need to spend the money tamam. Kalojmë tek një make-up tjetër. Një nga foundationat, videoja të cilës është një nga më të para të kanalit tim, siç e kam përmendur, është foundationi i Wet n Wild Photo Focus. Ky është versioni i parë edhe versioni matte.
është një foundation shumë i mirë, pas ka akoma pak, po unë kam vendosur ta hedh. Është një foundation shumë i mirë, nuk është se ta than shumë lëkurën nëse vendos një hidratues të mirë. Është mbulues, por jo shumë i trash, më pëlqen, ka një çmim fantastik për produktin që është. Kështu që nëse kërkoni diçka mbuluese për evente, merrni këtë. Gjithsesi për ju që keni lëkurë të thatë, është pak tharës, por nëse keni një skincare të mirë, mund ta përdorni. Dy sponxhe që do t'i tregoj kështu se janë mykur. Është The Beauty Blender, edhe ky është i Avonit. Janë bërë, thot. Kam kohë që dua ta bëj këtë video dhe kam mbledhur shumë produkte dhe disa janë çik të vjetra. The Beauty Blender, the original Beauty Blender. Sa herë përmendja Beauty Blender, kishte dikush që më komentonte, "The original është më i mirë kështu për mua s'më pëlqeu fare. Ka pore shumë të mëdha, sikur thith shumë produkte, nuk më kanë gjitur fare, po thoj se kanë përdorur fare, e ka përdorur motra." Ky është një sponxh i Avonit, nuk e se është në një kushedi, por për çmimin që zakonisht është 500 lekë të vjetra, është i mirë dhe ka pore më të ngushta, që thotë që mbledh më pak produkt brënda dhe kanë përdorur më shumë. Kjo forma është qike qudishme, po është e lezeqme. Nëse i shikoni dhe do një t'i merni. Në qese direkt. Një penel që nuk e kam blerë unë, fakt e kam marrë Erme, e ndoshta e keni parë, e di që keni shkruar disa nga ju që keni blerë penelin e Flormarit nga rekomandimet e Ermes. Ky peneli Flormar, Stay All Day Waterproof Liquid Eyeliner, është shumë i çuditshëm, nuk e di, do të thonë nuk e kemi hapur ndonjëherë, kështu si Stilo Labs. Nuk e di, nuk dua të bëjmë pis, e ka blerë dhe se ka përdorur asnjëherë sepse ishte një fail total. Kështu që kini kujdes, kjo gjë është defektoze. Një produkt tjetër është ky Rival de Young Stay Forever Lip Gloss. Është me dy anë. Unë këta e kam hedhur se kam përdorë shumë, por nësi ju pëlqenë gjyra, është një produkt fantastik, nuk ju ikë nga buzat dhe po të doni ju. Hapi parë është të vendosë ngjyrën, është kjo ngjyra këtu, nuk do t'i bëj swatch sepse më ngelet në duar, pastaj nuk ikën kurr. Dhe hapi dytë është nuk e di se si quhet, po glossy. Është kjo këtu. Ka një aromë të mirë. Ka aromë si lule shtrydhe. Kjo nuk ikën nga buza, edhe nëse ti i bën scrubin më të fort që ke, dhe po dojë se kam përdorur asnjëherë, se shumë e fort, kështu që edhe këtë do ta hedh. Mos e blini. Kremi i duarve që po na shpëton nga situata ku jemi, që po lajmë duar gjatë gjithkohës, përdorim alkohol të duart edhe duart po thahen, është ky kremi i Rossmanit. Ky është kremi i preferuar, siç e shikoni, ka marrë këtë formën kështu sepse un mundojmë t'i nxjerr edhe pikën e fundit, siç ka thënë Herkuli, deri në pikën e fundit. Më pëlqen shumë, nuk është i shtrenjtë fare, e keni tek Rossmani, shumë hidratues, përtitet mirë, nuk lek kështu si vaj apo si balsam tek sipërfaqja e lëkurës, si mua s'më pëlqen. Shumë i mirë. Hidratues, si që thash, nuk i ka këto bëdalicet e shpifura që janë mineral oils, PEG, kolorant, parafin. Parafinën! Mos merë një produkte me parafin, mineral oil, petrolatum, sepse janë naftë dhe dyllë dhe duar tuaja. Disa produkte të tjera të Avonit që kam përdorur është ky toneri këtu. Ky është A New Perfect Skin Daily Skin Boosting Splash. Ky ishte një tonik me aromë qik të rëndafili, pa hajtë më, e shtyva. Ka një aromë vere. Një tonik i mirë për të bërë atë pastrimin, toniku duhet pa tjetër. Qoftë një ndoshta pak më i lirë, qoftë një më i mirë, shkojnë ndoshta për bërësit nëse përshtatet me lëkurën tuaj. Dhe një tonik duhet pa tjetër për të hequr ato mbetjet e make-upit sa do që keni larë fytyrën. Dhe në mëngjes për t'i dhënë atë jetën para se vendosni kremin hidratues. Më ka pëlqyer të them të drejtën. Në të Avoni kjo luhat, në njëherë gjeni lirë, në njëherë shtrejnë, por nëse e gjeni lirë, doni të provoni një tonik, këtë ua rekomendoj. Sigurisht që kam përfunduar më shumë se një nga këto, por një kam rritur këtu, tjerat i kam hedhur direkt. Micellar Cleansing Water të Avon True Nutra Effects. Ky është një ujë micellar që heq make-upin. Unë heq make-upin para me këtë, pastaj laj fytyrën me larës shkumues apo diçka të tillë. Ky është shumë i mirë për të hequr të gjithë make-upin, por te maskara do thoya që duhet diçka më kremoze.
më pëlqen shumë edhe për më tepër tani e gjeni shumë shumë lirë të kavonit. Do të thonë kjo është 400 ml dhe e gjeni gjithmonë nën 400 lekë të reja, 4000 lekë. Dy kremësysh që kam përfunduar është ky Bebe i Rothmanit, edhe të gjërave gjermanisht, dhe A New Perfect Skin Wide Awake Eye Cream. Tani, unë për këto kremrat e syve nuk dua të harxoj lekë, sepse kam disa hapa të tjera që dua t'i jap më shumë rëndësi, kështu që çfarë më del përpara që ka një çmim çiktar syeshëm, unë e blej dhe këto janë dy produkte që i kam përfunduar. Ky është i fundit që kam përfunduar dhe kam bler një tjetër që do t'ju tregoj tani, po te avoni. Kështu që telefoni. Kështu që këto të dy i kam përfunduar, kemi edhe një produkt. Produkti i fundit që kam mbaruar është Alexandra Moisturizing for Dry Skin. Ky është kremi hidratues për lëkura të thata. Edhe kam edhe këtë ruajtje. Përfundova këtë dhe kam nisur të përdor Derma Pure, një krem antiakne të Bizentris, sepse lëkura ime është në një gjendje shumë alarmante momentalisht. Është një krem shumë i mirë, bazë kremoze, por në fytyrë nuk të mbetet i shkëlqyeshëm. Personalisht jam mësuar për lëkurat e thata ka gjithmonë kremra që janë të shkëlqyeshëm në lëkurë, ndërsa ky mbetet si mat. Pra nëse nuk doni që të keni një fytyrë që shkëlqen dhe ndoshta nuk vini foundation apo doni një efekt mat të foundationit, mendoj që ky kremi është ideal për ju, në që keni lëkurë të thatë sigurisht. Më pëlqen lënë një finish natyral, jo të shkëlqyeshëm siç thash. Përthithet shumë shpejt në lëkurë gjithashtu dhe ka një aromë të mirë ëmbëlsire. Ka një aromë ëmbëlsire. Dhe këto ishin produktet që unë kam mbaruar dhe që i kisha ruajtur t'ua tregoja. Uroj të keni marrë ndonjë këshill apo ndonjë sugjerim nëse po mendonit apo kërkonit një nga këto produkte ose kategorinë, domethënë të këtyre produkteve. Tani dua të ndaj me ju disa produkte që i kam marrë tek Avoni. Ju them gjithmonë që Avoni është një mënyrë për të blerë produkte që nuk janë të vjetra, që nuk kanë vite që janë nëpër magazina dhe pastaj nëpër dyqane etj etj, me kosto të ulët sigurisht. Dhe që besoj mund të gjendet kudo në Shqipëri. Tani mora këtë kremin e syve, Luxurious Refining Eye Gel Mask. Këto që quhen si maska, ja thjesht kremra, po me që gjë janë më rich. Kam përdorur edhe herë të tjera, ka këtë aplikuesin që mua më pëlqen shumë, që e bën më të lehtë aplikimin e kremit direkt. I like this one. Ky është Planet Spa Luxurious Refining Eye Gel Mask. Edhe këtë kutinë e ka shumë të bukur. Okay. Produkti tjetër që doja edhe të hapja me ju është ky glossy Pump It Lip Gloss i Mark nga Avoni. Ky është me efekt fryrës, nuk po flas më, dhe është clear, nuk kam asnjë gloss që është i dedukshëm. Tada! Okej, okay, prit, më thoi që është furt, po që nga si furt nga brenda. Ky është glossy. Ku s'do një video së më rëm. Shkoj pak se bukur, nuk mund t'a vendos tani se kam shumë glosër roz. Kam vendosur në booth, kam lapsin e Huda Beauty, Gossip Girl, dhe kam këtë glosin e Avon True Color, është ngjyra Pink Watermelon, kjo këtu. Nërsa këtu lojnë e glosit nuk e kisha provuar akoma. Okay, që ka shumë në formë si formë gjeli, më pëlqen karon. Pas ka një aromë si sheqeri djegur. Okej, okay. Duka shumë interesante nga paketimi, shkaj një pak si duket të glossy. Në që si gjel brënda. Okej. Okay. Qëfar kam marrë tjetër? Produkti tjetër që bleva është The A New Radiance Maximizing Tonic, thot vitamin C and glycolic acid. Dhe kjo është 200 ml, më përqeo shumë paketimi. Edhe është, mi që
Njëri ton më mbaroi, unë atë tonikun do ta blej gjithsesi, por dhe po përdor dhe një tonik të Skin Code. Unë përdor një tonik në mëngjes, që është zakonisht ky i lavandës, ndërsa në dark përdor një tonik pasi laj fytyrën për të hequr make-upin, ato gjurmët e fundit të make-upit dhe pastaj përdor këtë për të përqendruar më shumë tek puçrat. Kështu që kishte një shpim shumë të mirë dhe thash do ta marr edhe mund ta përdor më vonë kur të mbaroj ndoshta ai i Skin Code. Ok, ka një aromë shumë të mirë. Është kjo aroma freskisë që shumë produkte të avonit e kanë dhe mua më pëlqen shumë, kjo aroma e pranverës. Ndërsa glossy ka aromë sheqeri. Hani, këtë paletën më duket se ua kam treguar, por nëse s'ua kam treguar, po ua tregoj edhe njëherë se më kishte mbetur aty të produktet e reja. Unë kam një kuti me produkte të reja që si kam hapur akoma dhe mundohem t'i hap pasi mbaroj diçka tjetër në mënyrë që mos t'hapen të gjitha dhe të prishen pastaj. Edhe është kjo paleta këtu. Do të bëj një video shumë interesante tip challenge dhe ka mundësi ta përdor këtë. Këto paletat e Avonit, të them të drejtën, nuk më japin ndonjë kush e di, domethënë kuriozitet, sepse përgjithsisht me çka kam provuar nuk është se janë ndonjë cilësi kush e di. Kështu që jam kurioze ta provoj këtë, por nga ana tjetër jam kështu nuk dua ta çoj dëm. Gjithsesi do ta provojmë. Edhe do ta shohim nëse cilësi i paletave të Avonit, të paktën Total Lux, është i mirë apo jo. Disa produkte më pëlqejnë, disa produkte nuk ka se janë qoftë. Okej, mendoj që me këto mbaruan, po shoh nëse kam ndonjë produkt që kam harruar pa përmendur. Jo, keq u kët. Okej, kjo ishte edhe videoja. Uroj ju të ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni like edhe ndani në komente nëse keni provuar ndonjë nga këto produkte apo keni ndonjë pyetje për produktet që duhet patjetër t'i keni pjesë të rutinës. Mos harroni të bëni subscribe për të bërë pjesë e familjes Lunar Clips. Unë gjithashtu kam bërë një video duke ju dhënë review të gjitha produkteve të skincare që kam përdorur të Avonit, të cilën do ta lë këtu. Edhe shihemi tek kjo video. U po fort.